hükümete bajrami vjedhjes kemi. Imagjino me shku me pispak në shtëpi, që shpisket njëri në parlament. Se shpisket në shtëpi? As dy ditë s'flojnë brenda. Kur s'le burja? Se hikmet, fjela ti qëtë fjellin, masë jena që të tunë ka dole marë parashtim, që kemë fornë marë parashtim number one në botë jena? Na, si Ministri Arsimit, kemi punu shumë që këtë vetë shkollor të mbyllët kështu në distancë. Në shtator nuk dihet a fillon mësimi. Është nuk komplet, është subjekt. Mramjet maturës a ka me pasu. Kam të ju ka të mirë, të ju në LDK ka të mirë. Të na janë krejt mirë që këtë përjashtim është. Graviteti u rritë pi nervozës që ta krejt mirë. Apo tërheki. Ta jetësojmë se cilin projekt e sukseshëm. Gjofë se një projekt, i cili është donacion, është i sukseshëm në 10 shkolla. Qeveria duhet të zotohet se të njëjtin ta replikoj në të gjitha shkollat e Kosovës, për ndryshe efekti është zero. A do të kthehet Vjosa Osmani në LDK? A do të kthehet Isa Mustafa? Ku? Në... Ku? Ku e ki menë në që du më të fanë në? Jo, se s'po di ku duhet më kësi Isa Mustafa. Se për vetë ti ku, se për më bëti. Po s'po di. Pjesë i mungon Sfinksit që gjendet tek piramida Keopsit. Huna apo koka? Nëse për qërëmbu, për që përbë thëmë. Për për që ti e pedi që ka i munga. Sa ma në mosh që je, ma shumë rritën veshtë. Ha, ha. Shë që e... Ramo, ramo! Që tu që i gjetëra? Ramo, ramo! Unë i shka, që të më kanë të shega? Êshtë frutë që ka fara... Që shdo këtë? Në rrho vetë ka në hymje. Shega! Bravo!